Sot Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve shqyrtoi tre ankime të paraqitura nga Partia Demokratike lidhur me qarqet e Tiranës, të Durrësit dhe të Shkodrës. Nga ana e Partisë Demokratike janë vendosur në dispozicion të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve materiale shpjeguese mjaft voluminoze mbi 200 faqe për secilin prej këtyre qarqeve. Nga ana tjetër janë vendosur prova të shumta, në total për të treja qarqe mbi 100 prova, të cilat në vlerësimin ton faktonin shkelje të rënda të ligjit, pasur parasysh numrin e madh të shkeljeve që kanë ndodhur para dhe gjatë procesit zgjedhor të 25 prillit në këto tre qarqe, pasur parasysh numrin e madh të provave dhe të fakteve që ne i vëmë në dispozicion Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve. Me të drejtë, kemi pritur që ky komision të vepronte në përputhje me ligjin dhe të shmangte zbatimin e urdhrave politik që ju vinë në telefonat e tyre celular për para çdo vendimarrje të rëndësishme. Ata marrin urdhra politik në telefonat e tyre, qoftë nga vetë kryeministri Edi Rama, qoftë nga drejtues politik të ndryshëm, përfshirë tu Tavlan Ballen, apo Damian Gjiknurin, apo edhe sekretarin e përgjithshëm të këshillit të ministrave. Në fakt, lidhur me qarkun e Tiranës, ashtu si dhe me qarqin e Durrësit dhe të Shkodrës, kërkesat tona për marrjen e provave, të cilat do të zbardhin të plot masakret zgjedhore të 25 prillit, u refuzuan plot 114 herë. Ne kemi paraqitur prova dhe fakte të pakundërshtueshme, se si në qarkun e Tiranës, se si në qarkun e Shkodrës apo të Durrësit, votat u blen nga drejtues të lartë të Partisë Socialiste në bashkëpunim me element të krimit të organizuar. Në qarkun e Durrësit kishte një skem kriminale të mirë fillt, të drejtuar nga drejtuesi politik Ardian Çela, i cili në bashkëpunim me ish-kryetarin e bashkisë Durrës Vangjush Dako dhe me deputet të skeduar për lidhjet e tyre me krimin organizuar, kanë parasysh tu Jurgjys Qyrbjen, Ilirën Dragjin, apo dhe Rahman Rajen, kishin ngritur strukturat të mirë fillta për blerjen e votës. Po ashtu blerje vote masive kishte edhe në qarkun e Shkodrës, ku Tom Doshi, në përmjet lidhjeve të ti kriminale në zonën e Pukës apo Vavdesit, kam parasysh të ushtetasin tjetër Mark Froku, blenin vota masivisht, thjesht dhe vetem, për të pasur mjaftueshëm vota për mandatin e deputetit. Është fakt i provuar se burimet shtetërore në qarkun e Tiranës, në qarkun e Durrësit dhe të Shkodrës u përdoren masivisht në shërbim të Partisë Socialiste. Ka parasysh të lejet e legalizimit, lejet e ndërtimit, tenderat dhe kontratat publike, si dhe çdo mjet tjetër dhe aset publik që ishte në dispozicion të shtetit. Vetëm leje legalizimi në periudhën janar-mars 2021 janë dhënë 10.003 leje legalizimi, për cilat ne kemi informacione. Janë punësuar rreth 13.000 punonjës dhe janë paguar mbi 63 milion paga. Janë dhënë rreth 125 milion euro për procesin e rindërtimit, të gjitha këto para nga buxheti i shtetit me qëllimin e vetëm për të manipuluar dhe tjetërsuar vullnetin e zezve. Ne kemi thënë nga fillimi dhe mbetemi besnik deklaratës sonë se ne do t'i shkojmë këtij procesi deri në fund. Faleminderit.